Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni bashk me emisionin ZA dhe si çdo të shtunë, do t'ju sjellim materialet të dëgjuara në teren, por edhe ngjarjet më të rëndësishme të javës nga fusha të ndryshme nga arti, muzika, sporti, gjithçka, me të cilat, për cilat në fakt flasim në studio me të ftuarit tonë. E sonë të emisionin do t'a fillojmë edhe me një sukses tjetër të shqiptarëve në sport. Këtë herë Granit Bajraliu ka arritur fitoren historike për Kosovën në tenis. Graniti do të jetë në studio me ne për të folur për turneun Davis Cup të mbajtur në Ulqin dhe shumë shka rreth këtij sporti. Ndërsa në pjesën e dytë do të flasim për Akademinë e Animacionit, e cila është hapur para pak ditësh në bibliotekën Hifzi Sulejmani në Kryeqytet. Kjo nismë u bë nga Komuna e Prishtinës në bashkëpunim me Anibar dhe për të diskutuar rreth saj të ftuar do ta kemi drejtorin e Drejtorisë së Kulturës në Komunën e Prishtinës, Yll Rugova. Në pjesën e tretë e emisionit do të flasim për programin True Active i cili po organizohet për të dytin vit me radhën nga organizata jo qeveritare Zbunker. Në cilat shtete do të mbahet dhe si mund të bëheni pjesë e tij, do të kuptoni pas pak me intervistën që do ta realizojmë me njërin nga ligjëruesit, njëherë antar i bordit të Zbunker, Krenar Gashi. Por para se të vazhdojmë me këto materiale, fillimisht po e nisim emisionin me rubrikën tonë të parë e të përjashtme që është InstaFace. Këtë javë lajm të parë kemi një sukses të Kosovës. Shteti ynë ka përfunduar e para nga 50 shtetet pjesëmarrëse në renditjen e shteteve me medalje të fituara në Grand Prix të judos që u mbyll gjatë kësaj jave në Antalya të Turqisë. Kosova me 6 garues u klasifikua para Rusisë, e cila kishte 26 sosh. Këtë në fakt ka bërë të ditur edhe trejneri i suksesshëm i judos Driton Kukaj, i cili përmes një postimi të tij ka thënë: "Për herë të parë në Grand Prix ku botërore Kosova e para në mesin e 50 shteteve pjesëmarrëse. Disi Nora, Lori Fjolla, Akil e Leutrime, ju që aq fuqishëm na prezantuat në Antalya, po i tregoni botës që merituam lirinë e shtetit. Botas do ju kishte njohur ju në krye me judistën më të mirë që ka pa bota ndonjëherë, kampionën olimpike Majlindën, do të ishte një humbje e madhe të mos ju njihnin vlerat. Tash po vërtetohet teza që ndër shekuj popullin ton e ka nda e coptua se janë friguar vlerave që kemi. Tash s'do mund të na ndaloj më kur kërkosh, ka thënë dritoni." E neve zona s'na mbetët gjë tjetër si stafi e emisionit të nZa, me falenderu Majlindën dhe gjithë gjudistët që përna bëjnë Krenar gjithë tjetë më shumë. Pa tjetër i falenderojmë edhe po vazhdojmë tutje me një lajm tjetër. Këtë vit do të mbahet edicioni i 16 i Bienalës së arkitekturës në Venedik, ku pjesëmarrëse do të jetë edhe Kosova me kuratore Eliza Hoxhën. Por në mënyrë që të kemi një prezentim sa më të mirë, aty ku shtetet nga mbar bota mblidhen për të sfiduar arkitekturën në forma të ndryshme, është bërë thirrje për kontribut për mbledhjen e 80 sateletëve me dimension 95 cm që do të ekspozohen gjatë muajve maj deri në nëntor të këtij viti. Interesant kjo, e të gjithë ju që posedoni satelit të tillë, ky do të ishte një kontribut në homazh të viteve të 90-ta për të gjithë qytetarët që dhanë hapësirat e tyre për hije të zhvillimit, edukimit, kulturës, artit në Prishtinë. Secili satelit do të personalizohet me emrat e personazheve që do t'i dhurojnë ato. Dhe afati për përfundimit të thirrjes është 10 maj, andaj ju që dëshironi të kontriboni, këtë keni kohë ende, bëjeni këtë. ka vetëm pak ditë që ka filluar edicioni i 9 i festivalit Chopin Piano Fest, nga data 5 e deri më 24 prill në amfiteatrin e bibliotekës universitare keni pasur dhe do të keni mundësi të bëheni pjesë e 14 koncerteve me 17 performues shkëlqyeshëm, masterklasave dhe ligjëratave të ndryshme, një traditë të cilën festivali ndjek çdo vit gjithmonë drejt perfeksionit dhe ngritjes së nivelit muzikor. Edhe këtë vit pjesë e festivalit do të jenë pianistët më të njohur nga vende të ndryshme të botës. Kjo pasi që Chopin Piano Fest është bërë një adresë e mirë për të prezantuar profesionalizmin e tyre, por edhe për publikun e Prishtinës. Për të njoftuar më shumë për detaje, çdo mbrëmje mund të bëni në profilin zyrtar të festivalit Chopin Piano Fest në Facebook. Jo, më parë në kuadër të kësaj rubrike ju njoftuam që Flori Mumaisi dhe Geti, Getuar Sedimi, Gero Gjizi, po vinë bashkë me një projekt të ri, por si duket në këtë projekt nuk do t'jenë vetëm këta të fundit që do t'jenë pjesë e tyre, sepse gjatë kësaj jave kemi parë shumë fotografi dhe duket që në këtë projekt do të përfshihen edhe antarët e tjerë të labelit 3 Dots dhe Baba Stars.
Ka qenë antari I Thri Docave, Bruno I cili ka publikuar një foto në Instastory me reperat Anat dhe Kozmen. Dhe po ashtu kë I fundit ka publikuar një foto në Instagramin e ti, ku shfaqet në shoqërin e Flori Mumajesit. Be ready, ka shkruar Bruno, në postimin e ti duke në lënë të kuptojmë se diçka mjaftë më dhe për vjen. Hit, hit, hit. Po. E kur jemi tek projektet e reja një të tillë, e shumë të pëlqyer që në publikimin e tij të parë ka sjellur edhe muzik. Ai tashmë është pjesë e 2 Euro Music dhe kënga e re e tij titullohet Madam. E këtë ja ka dedikuar të dashurës ti, Lordana. Dhe nuk ka kursyer fjalët më të mira për të falendëruar për dashurinë që ajo e ka shpreh muzikut për të njëjtën kohë edhe gjitha të mirat se në kohën shihet që ajo I ka bërë shumë të mira muzikut. Po. A do madje flet edhe për historinë e tyre, për mënyrën se si ata janë njoftuar, por edhe për arsyeën e ndarjes para pak kohe, në fakt që e keshin si çift. Edhe e falenderojnë që Lordana e ka falur për gabimet që ai ka bërë. Falma, jo, falma. Kështu diçka, më ke fal. Po nuk ka rëndësi, e një tjetër artist nga labeli, po njëjti label, do të thon vllau ti Getinjo, para pak ditësh ka lansuar një dokumentar të shkurtër, I cili ka treguar se sa vështërsi ka pasur gjatë karrierës së tij për të arritur deri këtu ku është. Dhe gjithashtu ka bërë të ditur që shumë shpejt do të publikojë edhe këngën e tij më të re. Ka të saj përkaj rubrikës InstaFace për sonte, po vazhdojmë me mysafirin e para, po? Po, e këpëftojmë këtë jetër vetë se Granit Bajraliun, kampionin e shumë fish të Kosovës në tenis, I cili ditë më parë ka bërë një akt historik për Kosovën, e për të gjitha këto detaje do të flasim Granitin në studio. E presim. Granit tashmë është në studio me neve. Granit, faleminderit që erdhe në emisionin tonë. Urime për çmimin e fundit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Kënaqësi që të kemi. Është viti I tretë me radhë që Kosova merr pjesë në turneun Davis Cup dhe për të parën herë ka arritur fitoren e parë saj, në fakt fitoren historike në tenis përmes teje. Çka do të thotë kjo për ty? Po kjo është do të thotë hera tretë që kemi marrë pjesë. Kjo është një ndjenjë, ka qenë e lojë shumë e mirë dhe spektakulare, ka qenë një ndjenjë dhe emocioni veçantë. Pasi që kemi pasur edhe përkraje të madhe nga publiku, sepse ka pasur shikueshmëri të madhe, sepse kjo është mbajtur në Maltezi, ku në klubin në Ulqin, në klubin e tenisit Bellvi, dhe ju ka mundësuar që të jetë një pjesë e shqiptare edhe nga Ulqini, por edhe nga Kosova, pasi që është afër me Kosovën. Dhe ajo loj kundër reprezentuesit Moldav ka qenë me përmbysit rezultatit, ku aj ka odheqër në setin e parë në fillim, pastaj unë ka fituar setin e dy, ndërsa setin e tretë ka qenë shumë interesant, ku nga rezultati 5-2 kam fituar dhe ka përmbysit rezultatin në 7-5. Dhe ajo ka qenë një emocion shumë diçka shumë interesant dhe publika gjithë me nxisprit që të më kryaj po jeni fundit dhe ka qenë me të vërtet mirë. Para se me folë për diçka tjetër, mas jemi të rikëthimi I meqet. A e ki besu që kime rikëthy? Të e marë parasysh që ke qenë diferencë për shumë pikve? Po, kur ka qenë rezultati 5-2, treneri selektori I reprezentacionit Kosovës, a I zakonisht në tenis nuk më përkullun si shtetë, kullun si shtetë a I mundet me qenë oferteje. Dhe aty mi ka dhonë disa instrukcione dhe ka thonë se ti mundesh me përmbys rezultatin, se ti a I Graniti që unë të një dhe ti e më përmbys rezultatin. Dhe kjo ka ndikuar pozitivisht e one dhe pastaj, kur kam rritë rezultati 5-4, aty kam lutin, atë game kam lutin perfekt, pastaj 5-5 dhe ka posur, kur ka qenë rezultati 5-5, a I ka posur disa gabime amatoreske, ndoshta edhe nga presioni pse këthy rezultati dhe ka ndiku kjo që une ta përmbysë. Granit, në sporte individuale na jemi dëshmu që jemi tepër të sukseshëm si shqiptar. Në kur jemi si ekip, kemi edhe raste kur nuk arrim sukseset që I dëshirojmë. Pse përmendon që individualisht jena matë mirë se sa në grupë? Po, sporte individuale mund të them që ndoshta edhe për kushtet të cilat I ofrojnë nështa si Kosovë,
për individualin është janë më të mira se për kolektive. Por nuk do të thotë që në një tarmë të parafort edhe kolektive do të kemi rezultate, por kjo normal don kohë, don licencime trajnerëve për kushte më të madhe dhe besoj që edhe në sport kolektive do të kemi rezultate të mira. Në turneun e fundit kem poshtë përfaqësuesin e Moldavis, Vasili Dontu, nëse po ja themi mirë emrin, na tregon si ka shkuar kjo garë dhe e dim që e ke konsideruar si një kundërshtar shumë të fortë. Po, edhe do të thotë ka qenë mesin e dy kundërshtarëve, mesin e dy reprezentues, do të thotë Moldavia ka lojtar shumë të mirë. Ky ka qenë mesin e dy më të mirëve, Vasili Dontu. Duke ditur se setin e pare kam hupon me rezultat 6-0, kjo normalisht kishtë me ndiku keq për mu. Por kam pasur një bindje që rezultati mundet mu përmbys. Edhe ky ka qenë kundërshtar mjaft i fortë në teren, do të thotë ka qenë me goditje mjaft forta, ka qenë një lojtar shumë stabil, por te seti i tretë, aty ka ndodhur ajo kthesa, të cilën nuk di as tash si ta përshkruaj, por kam luajtur ndoshta mund të them lojën më të mirë gjatë karrierës time. Granit, tenisi konsiderohet si një pjesë sporti dhe më të shtrejta që lyp shumë investim. A beson që kjo është arsyeja që tenisi kosovar nuk ka shumë me dëpërtu edhe jashtë kufive? Mungesë investimeve, mungesë mbështetjes financiare? Spori, tash tenisi ka filluar tek ne të masovizohet dukshëm, por në tenis kemi probleme me infrastrukturë. Nëse nuk ka infrastrukturë, atëherë nuk mund t'ju afrosh as të rinjve që të mirën me këtë sport. Se nëse mund, nëse është interesimi madhe dhe nuk ka terene tenisit, atëherë kjo është nuk mund të ecet përpara. Por tash besoj që edhe ministria dhe komuna dhe po bojnë lëvizje pozitive për sportin e tenisit dhe besoj që tash ti këta rinia, sidomos fëmijët prej 8 deri në 13-14 vjeçor, besoj që në një të ardhme do të i shohim duke luajtur edhe në ndonjë Grand Slam, si që në Roland Garros, Wimbledon, etj. A do të ka një të ardhme për tenisin? Të ndritur, po. E shpresojmë ashtu. Jeni një prej tenisëve më të mirë në Kosovë, madje jeni zgjedhur në mesin e sportistëve më të dalluar nga Komuna e Prishtinës për vitin 2017. Sa ka qenë i vështirë ky rrugëtim për ty? Me të vërtet, për sportistat është vështirë sepse duhet shumë punë për kushtim, por normal tenisi, duke ditur po foli për sportin të cilin unë mirë më është sportisht shtrejt, kështu që kjo e bën edhe më të vështirë. Sepse duhet të ndjekësh turnere, të dalësh jashtë, janë kostet e mëdha, por ja kam dalur dhe kjo dhe i kam fituar normalisht të gjitha turnet që e mbajtu në Kosovë dhe më ka takuar në fund epiteti më të mirit, por pastaj më ka vlerësuar edhe Komuna e Prishtinës në mesin e 5 më të mirëve. Mirë, Granit, ka disa vite që tenisi kosovar është njohur edhe ndërkombëtarisht. Cilat janë garat e radhës që mund na të pa edhe po na tregon pak për planet? Tash janë disa turne në future të cilat do të mbahen në region, por ndoshta edhe më gjerë kam planifikuar që të marr pjesë në disa turne rreth, do të thënë në Kroaci, në Bosnë, ndoshta në ndonjë turne. Nëse pasi që po kemi problem sportistat, po kam problem tek ne edhe me se disa shtete na kanë pranuar për shembull në Tunizi mohon shumë turne të tenisit, por ai shtet nuk na ka pranuar neve dhe kemi problem që të me viza. Kështu që pasim në disa probleme, por besoj që do të marr pjesë në shumë turne profesional në këtë vit, po edhe besoj që do të kemi edhe rezultate. Apo është mundshme ilegalisht me shku diçysh në Zvezën ajo? Po, kur shkojnë është ta 100.000 veta që aty diku me hy edhe unë në është ta. Jam e këta. Jom kurios, kemi bisedu disa arë privatisht. Cili ka qenë meqi i jëtë që ka zgatë mas shumë ti dhe sa u rukon? Meqi jem që ka zgatë mas shumë ti ka qenë në Prishtinë tash 4 ore 20 minuta. 4 ore 20 minuta, po. Sa jaftë ka vitë më rehabilitu? 4 ditë. 4 ditë. 4 me 4. Mirë shumë, tenisi quhet sport i bardhë dhe edhe për njëmet tenisarët ka një pamje elegante në krasje me disiplinat dhe sportet e tjera. Ti vetë kështu, a i kushton rëndësi dukjes, veshjes? Po, i kushton rëndësi edhe dukjes, kombinohem. Është sport i bardhë, është sport zotnirë, sepse ma sportin të është ta që dalëm për disa sportet e tjera, është sepse nuk ka ndërhyrje, nuk ka lëndimet janë matë pakta. E ki gjithë shka dhe në dorën tone dhe ti aj që e menagjën krejt. Dhe nuk varësh prej ndë një kundështori tjetër ose ndë një bashkëmuntori, por e ki dhe vetë barën bi vete.
dhe e dallon sepse edhe shikueshmëria, edhe publika të cilët marrin pjesë gjatë poenit kur luhet, do të thotë nuk bërtasin sikur në sport, për shembull basket, futboll e tjera, por është një qetësi gati mos them absolute dhe vetëm I shikojnë ata lojtarët tek gjithë. Kur ju keni për shembull rikthim të rezultatit si në rastin e fundit, që e shprehen kur kjo po foli gjatë meçit kur luhet. Aha, okay. Për shembull gjatë meçit, gjatë poenit kur zhvillohet poeni, nëse një poen zgjat për shembull 10-15 sekunda, 20, masi që të kryet të lejohet, se pastaj janë 20-30 sekunda pauzës, atëherë mund me prohorit. Por gjatë poenit do të thotë nuk është një qetësi absolute e publikut. Këtu tek ne, por edhe jashtë. Na të pytëm, sepse tani kemi një material për fashion, po para se me prezentuar Viktoa, po të falenderojmë që ishe pjesë e emisionit tonë, që ndave me neve këtë eksperiencën e fundit në turneun Davis Cup, edhe të urojmë suksese në gojarat e tjera. Faleminderit ju për tesa. Faleminderit shumë Granit. Pikërisht e përmbyllëm intervistën me Granitin me pyetjen për fashion, pasi që gjatë kësaj jave ka filluar edicioni I 12 i Prishtina Fashion Night, organizuar nga IB Events dhe B Models. E ekipi e emisionit tonë nZa ishte në hapjen e saj. Gjitha detajet I ndjekim minutave në vazhdim. Kthehemi prapë në studio. Shikim të gatshëm. Prishtina Fashion Night vazhdon tradita. Këtë të enjtën në kryeqytet është bërë hapja edicionit të 12, ku pjesëmarrës ishin shumë kreatorë dhe shtëpi të modës. Pjesëmarrës në këtë eveniment të modës ishin shumë fytyra publike. Artist, dizajnator, Këtë edicion ka pas më shumë pjesë marrës, këtë edicion ka pas edhe veshje të cilat kanë qenë kulturore dhe kanë prezentu kulturën e Kosovës, të shqiptarve krejtë komplet. Ka pas për herë të parë edhe këngëtarë të cilin e kemi pas Gent Fatalin e falenderoj shumë. Edhe këto kanë qenë, kemi pas dizajner të cilit nuk kanë bo me veshje të cilat jenë materiale po jenë pikturume mrenda fustanave, shtu që ka pas shumë risinë. Kam shumë qef këtë veshje, po ka njerë pizorit në I dasëm në I sentët me veshje, si që për qef të veshje. A të përqynë modelet? A kënë mirë? Krejt kënë regull, po në regull. Ose në është e pak stres të daloike, po që do kofta ta e në likur tyre nuk jam, që që
si do qoftë do këshin mirë krejt. Mendoj që njerëz duhet me bashkëpunu me zveti, këto duhet me pas pak rol edhe shoqatat, edhe fakultetet, edhe institucionet tjera që mi sjellë bashkë gjithë kreatorët edhe me prodhu diçka ma shumë. Na sot që kena pas një pjesë e vogël e gjithë asaj që punohet Kosovë këtë lami, edhe ideja ka të bëjë me kulturë. Më pëlqej, kish gjana interesante. Unë në fillim kur ula arpër, i thash zonat ashtë në bikqyri qikat, i këqyri teshat. Pak fillim më nërvëzu, i thash... Indam dhe tyrat, qysh në fillim? Fillim më nërvëzu pak, po i thash e për klipe jom të ikqyri. Si të sjetë bukur ke, bukur. Reacionet shumë të është faqën sonë të zonat. A që të pëlqej mas shumë të, që të lea për shtypje, edhe realisht, kur vjeme një sfilat, a ndodhë që me zgjedh një veshje dhe me shku me bletane? Nuk më ka rastis me zgjedh një veshje dhe me shku me ble. Po më pëlqyën përgjithsi kreacionet kënë okej, nuk kënë të këshia, pa disa cilat mu më pëlqyën personalisht, që më kishim plajit ndështa. Edhe ke punë, normal që është një punë e lasme për organizatorët, me imbledhë gjithë këto dizenatore edhe kreator, kush dhe qovë që ka marrë pjesë. Po më përgjithsi rezultati në fund më do kë i arsyshëm, i mirë, bukur ke, kalumë disa momentet mira, i përgëzaj të gjithë organizatorët. E ndërsa organizatorët ishin përkujdesur edhe për disponimin e tyre. Kure peri i ri Gent Fatali përformoj edhe këngën e tij të fundit Zemër e thyrë. Pa ndjen njëke? Keni ndjen që se këm provu asë njëre koncertet e mija, dhe me dhonë ke pak ma ndryshe, po najske. Ne promovua këngën e ri. Pikrisht, falna pak për këngën e ri, s'këna pas mundësi me full, qysho ka pritet edhe sa e knaqën me projekten. Jom shumë i knaqur me projektin, ekstremisht mirë të ecë, do më thonë jom të jathu rekordin vetë që shumë të ecë, komponu shumë në këtë kongë, që më thonë tjetër, jom të e pritë shumë mirë. Prishtina Fashion Night mbetet e vetëm ngjarje e modës në vend, e cila i jep hapësirë kreatorëve të suksesshëm dhe atyre të rinë që të promovojnë punën e tyre. Nga data 3 prill në Bibliotekën Hifzi Sulejmani në Prishtinë është hapur Akademia e Animacionit. Nismë kjo nga Komuna e Prishtinës në bashkëpunim me Anibar. Për të diskutuar më shumë rreth kësaj akademie, e kemi të ftuar në studio drejtorin e Drejtorisë së Kulturës në Komunën e Prishtinës, Rugova. Yllë, faleminderit shumë që pranove ftesën dhe që je pjesë e emisionit tonë. Faleminderit shumë për juve që më keni ftuar. Si për neve. E thash edhe gjatë prezentimit që ka vetëm pak ditë që në Bibliotekën Hifzi Sulejmani është bërë hapja Akademisë e Animacionit, për ata që nuk e din, çka përfshin kjo akademi? Në Prishtinë nuk e kemi shumë të zhvilluar këtë idenë e animacionit, megjithëse shumë të ri edhe printet të në, shumë shpesh vizitojnë kinemon dhe i shikojnë këto filmat e animuar, por ne vetë si aktivitet nuk është që shumë e kemi zhvillu. Të pak të njo në një formë pak ma formale. Në Prishtinë ka shumë talentum në këtë drejtim. Unë e di që një pjesë reklamave televizive që bëhen sot janë në formë të animacionit, që bëhen kryesisht nga talentet e rinjë, që kanë këtë punë më shumë nga entuziasmi se sa nga ndë një përvoj apo ndë një njohuri profesionale që e kanë marë. Kështu që si komunë e kemi po të udhës që me nisë një program i cili kish me u mundu që pak të ndi vënoj disa temele për të bërë ma profesionale këtë punë dhe të nisim që tri tonë të jenë më profesionalisht përgatitur në këtë drejtim. Animacioni është një fushë shumë e veçantë e filmit, e cila në vendet tjera perëndimore, po edhe në vendet tjera, ka festivalet e veta, ka publikun e vetë, është shumë fushë specifike e cila e ndjek edhe një publik specifik. E këta të rinë Prishtina, çka mund të përfitojnë konkretisht nga këj program? Kështu, na i kemi gjetë, kur ko marrë në komunë, i kemi gjetë një sër pajisjesh shumë cilësore që janë pikrisht për animacion. Do me thonë janë kompjutera shumë të mirë, ka tableta, do me thonë cilat janë enkas për vizatim në fushën animacionit,
ka, domethënë, gjitha pajisjet që lidhen me këtë fush, kamerat e kuta dione, I kemi në dispozicion. Edhe momentin që e pam që I kemi ato pajisje dhe e dim që në Prishtinë është kjo kërkesa, atëherë vendosëm që ato t'i vënojmë në dispozicion të trinjve dhe trejave tona, në mënyrë që t'i përdorin për këto njohuri. Por tash për programin, sepse vetëm pajisjet nuk mjaftojnë, na është dashur që të kontaktojmë me Anibarin në Pej, edhe ata me qenë për krasit e programit të Akademisë Animacionit. Kështu që ata do të bëjmë programin, jënë kurse tre mujore, cilat organizohen për të rinjë të shkollave të mesme në fushën animacion. Tre muje cekës, gjatë javës sa ditë? Qysh është prapap, tre muje resht? Po, është tre muje të plota, është program mjaft intenziv. Intenziv, po. Yli, e dim që kjo lëmi vitet e kaluara ka pasur një interesim shumë të madh, kujtojmë këto edhe mbështetjen nga QKK-ja për realizimin e filmit të shkurtër të animuar Magneti me 15.000 euro. Ishte kjo nevoja që bëri që kjo lëmi të përkrohet nga institucionet edhe që të hapet Akademia Animacionit edhe në Prishtinë? QKK-ja ka këtë linjë bugjetore enkas për animacionit që një kohë gjatë, edhe aty aplikojnë mjaftë shumë të rinjë, po edhe gjenerata më të vjetra, sepse me gjitha ato animacioni nuk nisë sot, ne kemi pasë animator edhe më parë, do më thonë njën gjenerata e për shumë John Markut, në gjatë Krasnishit, cilët kam punu shumë mirë në këtë drejtim, por ajo kur nuk është institucionalizuar. Shtu që projektet cilat kanë marë pjesë në QKK, shumë shpesh ndodhë që asë nuk janë përfundu plëtsisht, sepse nuk ka pas asë një hëri të mjaftushme, për asë risurse teknologjike edhe financiare për t'i përfundua to. Kështu që mund dëmi me thonë që po këto projekte cilat kanë shku në QKK, kanë qenë një shtytë shtesë për neve që të ndërmarim hapa në këtë drejtim. Yllet që potencove pak më parë, kur si do të zgjasë 3 muaj, kush ka drejt të aplikoj dhe si do të bëse për zgjedhja seleksionimi tëre? Ta është përshkak se na jemi në qytetin e Prishtinës, gjithse se drejt kanë të marrin gjithë të rinjt e shkollave të mesme nga qyteti i Prishtinës. Mund të marrin pjesë edhe ata që janë ndoshta pak më që kanë kaluar shkollën e mesme, për duhet jenë të rinjë. Ideja është që të I marrim 6 veta, sepse nuk kemi pajisje për më shumë, por gjithse se do të provojmë që t'i organizojmë në oraret ndryshme, që ndoshta të pranojmë 2 ose 3 grupe, pse jo edhe 4 nëse arrim diçka të tillë, pse është pak... Gara, gogjohë, kohë... Po, do me thonë, nuk është diçka që mujnë shumë 3 me përjetu, të pak të njën këtë fillim. Me përfitu prej. Po, besoj që si hapi parë është shumë I rëndësishëm. Kësë marja është me pagis, apo... Jo, kjo ka qenë një prej kushteve kryesore, kure kemi bërë marveshën edhe me Anibar, që pjesëmarja tjetë pa pages, por gjithës e si tjetë basë të diso kritereve, cilat jenë përcaktuar nga ekipi. Thirja për aplikim, vesh ka fillu, do të zgjasë edhe diso adit, ku do të mund të marrin informata më shumë se si të aplikojnë edhe deri kur kanë afat që shrikua se që përnashojnë tani? Ta shë kemi faqen Akademia e Animacionit, e cilë është në rjetët sociale, është në Facebook, aty mundën me u informu për gjitha detajet. Është një form online e aplikimit, në cilën mund të dërgojnë CV-n e tyre dhe gjitha informata tjera të kërkuara. Ato informata pas taj ledzohen, shqyrtohen nga një ekip dhe ata cilët I plëcojnë kushtet dhe të rebën pjesë e akademisë. Yllë e minutat shkon shumë shpetër dhe në fund bisedës tonë, nëse na kena arru me pyjt diçka dhe ti duesh, nëse që duesh me shtu, pa tjetër? Vesh kësha da është me potencun, dhe është që animacioni sot dhe që t'inglën si një fush shumë marginale, është diçka që mundet mi pru Kosovës shumë të mira, Na e kemi po rastin tash me filmin Shok, për shamu, që ishte pjesë e Oscarit në... Dorë e qmimeve. Animacioni mund të ketë njëtin sukses. Për shamu, në qmimet Oscar është një kategorie veçantë për animacionin, dhe atë animacionin në shkurt. Sepse jo gjithë mund të bëjnë animacion gjatë, I cili mund të jetë një orë ose këtë adion, por me animacion 10 minutësh, mund të marim pjesë në festivalin ndërkombëtare,
E pse jo t'ja sjellin edhe një çmim Kosovës? Shpesojmë që këto trajnimet që u shërbejnë gjithë atyre që do t'jim pjesmarës edhe t'na sjellin suksese edhe nga jashtë kupive. Shumë faleminderit, Zylle. Faleminderit shumë, juve. Faleminderit. E ne po vazhdojmë rrjedhën e emisionit ton me një kronikë. Kronika në vazhdim na flet për bashkëpunimin e radhës të këngëtarit Blerës, I cili javë më parë ka sjellur këngën e tij të fundit, plaga ime në bashkëpunim me këngëtarën Fatlume Popovcin. Detajet në vazhdim, na sjell kronika dhe kthehemi prapë në studio. Përshëndetje shikues të nderuar. Emisionin nZa sot e udhëheq edhe Blerimi edhe Fatlumja, kështu që s'është as Arbia se Gzona. Mirë se keni ardhur në emisionin nZa. Edhe ftuën tamë edhe kjo mund të ka ftuën Fatlumën Popovci. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ti shkoni jesh? Mirë se erdhe. Faleminderit. Ti shkoni jesh? Shumë mirë. Mirë, e relaksuar? Po. Ti shkoni në projektin tonë? Du me të falendru shumë që më ke zhjith me konë unë pjesë e këngës edhe videoklipit tonë. Për mu ka qenë një gnaci shumë e madhe, falendirit shumë. Pyetja jam është, pse pikrisht të më zhjith dhe mu për këtë projekt? Për zhjith dhe jam më konë në fakt të letë, në moment që jam njëftu me aftësit tua dhe prezesën tonë artistike. Në moment që e këmë gjetu në kongën të duhur për neve dyve, të këmë fëtu edhe e ke kënu. Ama, e këmë pak komplikim për zhjetën e kongës edhe nëse të këmë mënu, pak nëse që ma bënë halal. Sa ka qenë e fështirë me bashkënurë mu? Tash, a e më kënë kërku, sa jo, a qështë të këto? Për momentit, do më thonë, kër i kemi bo marveshën për realizimin e kongës, kom e du që është e lejtë, pro në momentin që kom hinë studio, kom po krejt një Blero tjetër edhe definitivisht jom bindë në ato që ti punon shumë me profesionalizëm edhe të falenderoj shumë për këtë drejtim që m'ke donë. Me thonë ashtu që nështë tam ke uzu për me ndjerë ma të mirën edhe kështu që të falenderoj shumë. E që ta shumë putu me pytë që kjo kongë, a u konë dedikim apo është vetëm tekst i Fatmi Mujës? Aha. Këtë pytje, që t'ma ke mu maherët? Ska lidi. Teksti, në bashkëpunim me Fatmirin, Fatmir Mujën, cilën tash e përshëndet shumë, po dhe falenderoj, a u bo një farforme se ide u kone dy anëshme. Dhe thonë, me kemi trajtu bagi mirë, problemi u kone me artëri të mesajë i tekstit. Dhe thonë, me konë sigurisht dedikim, po edhe mi pas mesajin të aman të mirë, edhe të kjartë, edhe me konë me rokë të aman qysh njerës dhe presin. Dojnë mi një tekstin, të aman me kjartësi edhe me mesaj. Tash, ka pas ko, se ti se konë lume gjatë tekstit ku e këna shtru na, po na, Fatmire që ka shtru, po ka pas ko, për shumë, ka pas momente ku Fatmire ka fillu me shkru prej refrenit, tani në dualit e strofa e dytë, e para, dhe me thonë është aji që ashtu funksionan, qysh edhe ti të shumë tregu ma shëndaj, po në moment që ju realizu komplet si tekst, sigurisht që është dedikim.
tash është dedikimi jemi, a I shpirtit fatmirit, po çdo tekst është dedikim, pa kur farë diskutimi, sepse menon në momente që ti inspirohesh për diçka vun, për diçka kesh, për diçka tjesht, a inspirohesh në shtapi jetës tonë private, a prej asoj që veç është një film është ose një ngjarje nin, po në menoj që çdo tekst është dedikim, është në fond dedikim. Blero, cili është projekti radhës që ti e ke menu për mu? Për ty kom shumë projekte. I radhës do t'i formoj shumë shpejt, por menej që për me do t'mi miron hapsin projekte tonë t'ashe kena, edhe më fokusu edhe në PR, edhe në gjithë shka më kujtës rrët projekte që kena, që më mujtë mi prezentu sa më mirë. Po projekti radhës ju ti, Mendoj që kom e konë mas një 2 muje, kemi pas një projekt vetë, edhe është një konë shumë e mirë që kom shumë për zemë që më të bo, edhe më të bo për ty se e di që kemi qa, për të nukë. Duke pa që minutat e vetëm për jetë, që ne dhe jemi drejtë fundit, Blero, kisha dasht me zbulu për mu edhe për gjithë shikus, projektivit I radhës, a du tjetë La Vida Loka Treshe edhe një me. Si kur t'ishëm këthy prej zeros projekti tonë, a ma mirë t'ishkon projekti ritmike, konga ritmike, apo që është ashtë balad? Okej. Pyetje shumë interesante. Dyjat, me që veç po kanë pyetjet e fundit edhe po përfundon emisioni. Pytja e parë, saj përket La Vida Loka Treshit e ku menu në lume e kështu. I ka 10 vjetë prej që ju bori miksi, për shamu La Vida Loka 2-shi. La Vida Loka 1-shi ju bo më zgabofshan 2006, kështu diçka. Edhe e kum pa që publiku jonë ka nevoj për një energji tilë, për një La Vida Loka 3, sepse ku do që ku më tu, me këndo që ku më fol, me këtë njerës, një ndër këngë të ty në favoritë është La Vida Loka. Prej nështë a moshës 5-6 vjeqare dhe I në moshën 8 vjeqare, këtë njerës është një farë forme fenomen ajo projekt, ajo këngë. Që unë e se këmë pritë hishë me këngë, shtu? Po, ka njëherë njëri kur nuk e pretë, në më dhënë edhe vjenë që ashtu, sigurisht njëna shumë krenarë dhe I lumëtur. E treshi është menu bajegi mirë edhe është menu më bo një trio, një reper edhe një këngëtare, bashkë me mu, që shokon edhe verzioni ne, La Vida Loka. E kush është kështu që bën pjesë në tresh, në njerë mas emisionet, ty kom të ka dëzu veçlume, kështu që për publikën kësha pas qef, për gjithë shikus që ka të shumë emisionin nZa, në RTK, por ja janë sene që nuk folim para kohë, sepse duhet njëherë më realizu komplet projekti që shduhet, edhe mes anaj dalë me emrat. Kurse, po dalë të kjo e dyta që me bune, asë një moment, asë njëherë, nuk I bipi zhmon që I kom përzil kongën tonë, sepse plaga imi është një kongë për një me, me dërtet për mu është personalisht shumë interesant, shumë kongë me dedikim të madhë edhe me përkushtim të madhë për projektin. Edhe gjithë shka është menu në detaje në atë kongë, dhe me thonë ka me ardhë kohë ku këna me bone ti ritmike kongë. Kitë të sani ku menune, kismet. Po kjo kongë në kongë e duhura për mu e po shpesoj edhe për publikon. Për ty e di që t'ka pëlqy, edhe e di që e ke një dhe t'i sigurone, si artiste që je. Kështu që është një kongë që me ndërtet e du shumë, edhe shpesoj që edhe njerët kanë mi desht, edhe kanë mi një që shukum një në shpirt njerë si artiste jam. Shikus në ndëruar, e ja që erdhë më fund, unë edhe Fatlume Popovci, a besoj edhe shpesoj që I ka pëlqy edhe formati intervistës që është përzjedhë nga Arbër dhe Exona,
cili përshëndet shumë, gjithë shikus të emisionit nZa përshëndet shumë. RTK televizionin në publik cili me duham shumë edhe shpesoj që jeni knaqër ju, qysh jena knaqë në, ka marrë pak kohë një bëhë këtë realizim, por ishte knaqësi. Ju duham, një pashë. Ciao. Jemi kthyer në studio dhe tani do të flasim për një aktivitet tjetër. Zbunker është një blog që ka nisur nga një grup entuziastësh të fjalës së shkruar, mendimit kritik e debatit, me qëllim që të ndikojë drejt për drejt në rindërtimin e sferës publike në Kosovë ndërshqiptar. Ka 3 vite që Zbunker po vepron si një OJQ dhe për të dytin vit me radhë ka organizuar programin True Active, që ka filluar dhe do të vazhdojë edhe të mbahet edhe në 7 qendra rajonale të Kosovës. Për të diskutuar më shumë rreth këtij programi, kemi të ftuar në studio udhëhecin e programit True Active, Krenar Gashin. Krenar, faleminderit që ke pranuar ftesën dhe që je në emisionin tonë. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi për neve. True Active është një program që organizohet për të dytin vit me radhë nga OJQ Zbunker, për ata që nuk e dinë ende çka përfshin ky program. True Active është program i mendimit kritik. Qëllimi kryesor me cilin kemi filluar të eksperimentojmë para 2 viteve, ka qenë që t'ju ofrojmë të rinjve të moshës 17 deri në 20 vjeç, e që më vonë kemi zëruar këtë moshë deri në moshën 23 vjeç, një platformë ku përmes diskutimeve, ligjëratave dhe debateve do të mund ta mbjellim dhe ta ngacmojmë të menduarit kritik, fillimisht për politikën dhe shoqërinë, e më vonë edhe për sferat tjera profesionale të jetës. Ideja është që përmes një programi i cili organizohet jashtë kurrikulës standarde të shkollës, po që në vete përfshin pjesë të kurrikulave të ndryshme, është i bazuar tërsisht në filozofi, në shkencë dhe në filozofinë e shkencës, po që administrohet, thjesht prezantohet, jo përmes mënyrës klasike, ku një ligjërues i gjithdijshëm i ligjëron një grupit studentave që kanë ardhur me marrë dije, po përmes një mënyre tjetër alternative, përmes diskutimeve dhe debateve, përmes konkretizimit të gjitha tyre teorive dhe qaseve konceptuale me shembuj praktik nga jeta e përditshme. Ky program ka filluar në Gjakovë dhe do të vazhdojë edhe në 6 qendra tjera. Apo na tregon cilat janë ato qendra dhe kush mund të aplikojë që të bëhet pjesë True Active? Në fakt kemi filluar me Prishtinë, e kemi mbajtur në Pej, këtë javë jemi në Gjakovë, do të vazhdojmë në Gjilan, në Prizren dhe në Mitrovicë. Zakonisht e bëjmë një thirrje për aplikime. Mirëpo thirrja për aplikime për True Active është pak më specifike se sa thirrjet e zakonshme për trajnime, të cilat kjo grup mosh, po dhe grup mosh të tjera, ka qasim me to që organizohen nga shoqëria civile, nga organizatet e ndryshme. Për shkak se në formën aplikacionit mundohemi që ta përgatisim edhe një farë lloj testi, që i teston jo vetëm njohuritë e pjesëmarrësve, po i teston edhe aftësitë e tyre për të manipuluar me këto njohuri. I teston aftësitë e tyre për të qenë kreativ në manipulimin, gjithsesi përdorimin e këtyre njohurive. Ideja fillestare ka qenë një ide pilot. Pra, jemi munduar që brenda një dite, para 2 viteve, me 5 deri në 6 ligjërues, një grupi prej 20 deri në 30 pjesëmarrësve, tua japim një farë lloj injeksioni të mendimit kritik. Mirë, po më vonë kemi parë se kërkesa për një program të tillë alternativë është shumë e madhe. Qoftë prej pjesëmarrësve, qoftë prej njerëzve të cilët janë të interesuar që të jenë të përfshirë. Ne kryesisht punojmë me studiues të shkencave sociale, të cilët janë duke kryer apo kanë përfunduar studimet në universitetet më të mira në botë, dhe që përmundohemi që përmes këtij programi në farë mënyre t'i kthejmë edhe këta njerëz që kanë bërë studime jashtë dhe të angazhohen për të kontribuar, për t'i dhënë, për t'i elaboruar me tej këto studime në Kosovë. Cilat qendra kanë mbetur dhe cilat janë datat që do të mbahen? Të gjitha detajet janë në webfaqen tonë, në zbunker.net. Për të gjitha detajet tjera, vazhdimisht jemi në rrjetet sociale. Madje vlerësohet, vlen të theksohet në fakt,
se përdorimi I rrjeteve sociale nga zbunkeri për tru aktiv ka qenë jashtëzakonisht I suksesshëm, për arsye se kemi të bëjmë me një grup mosh që është shumë përdruse e rrjeteve sociale dhe nuk kemi pasur nevojë që programin ta reklamojmë në mënyra konvencionale përmes afishrave, përmes paraqitjeve televizive si kjo sot. Qendra e rradhës, Mazakovës? Mazakovës do të jetë Prizreni. Prizreni, ata nga Prizreni mundet me hi në zbunker.net dhe me I pa detajet tjera kur mundet me hi? Ne zakonisht e kemi një thirje që I thirim njerës, a jeni gatshëm, a jeni gati për tru aktiv, kështu që Prizreni letë bëhet gati për tru aktiv. Javën pas tjetër. E cilat janë tema që kanë më diskutuar në Prizren, që me ditë Prizrenasit? Aktualisht e kemi një program të njëjt I cili për replikohet në për 7 qendra. Dhe fillon me një ligjërat e cila është hyrje në politikë dhe shoqëri, që është një falloj hyrje shumë e shpejt në shkencën politike, në sociologi, mirë po edhe pak përfshin edhe aspektet filozofike. Më pas vazhdohet me drejtësi, gjithsesi mënyrën e perceptimit të drejtësisë. E kemi në këtë edicion të truaktivit një ligjëratë speciale sa I përket drejtësisë tranzicionale dhe ballafaqimit me të kaluarën, se si mund t'i diskutojmë për këtë çështje. Mirë po, zakonisht në truaktiv kemi edhe elementet të tjera. Për shembull, e kemi një ligjëratë që flet për identitetin dhe kombin në kuptimin e formimit të konformimit. E kemi një ligjëratë tjetër që flet për vlerat liberale në shoqëri dhe si mund të krijojmë një farë hartë të këtyre vlerave kur diskutojmë në sferën publike. E zakonisht e kemi edhe një ligjëratë specifike që ka të bëjë me lirinë e medias, gjithsesi lirinë e shprehjes dhe me të gjitha këto çështjet që ndërlidhen me lirinë e shprehjes dhe lirinë e medias. Krenar, po ligjëruesit kush do të jenë? Jo na bën kurioz. Ligjëruesit zakonisht jemi shumë të hapur për ligjërues. Dhe zakonisht mundohemi që profili I ligjëruesve të jenë njerëz të cilët ose janë profesionistë të denjë të fushës dhe kanë përvojë të mjaftueshme që mund të arrijnë këtë përvojë ta trajtojnë nëpër diskutimet tona, ose janë studiues, doktorant apo njerëz që kanë përfunduar doktoraturën nëpër universitete të ndryshme të botës. Për shembull, ja vlen të theksoj këtu njëri nga ata që është sapo kthyer në Kosovë, është Artan Mustafa, një ish koleg I juaj I gazetarisë. Tema e doktoratit të së cilit është shumë e aplikueshme për Kosovë, sepse merret me politika sociale në Kosovë gjatë kohës së komunizmit dhe ligjërata e Artanit për ekonominë politike që në truaktiv është një ndër ligjëratave që më së shumti ndjeket dhe më së shumti interesim. Vlen të theksohet për shembull se këtë çështjen e lirisë së mediave, lirisë së shprehjes, gjithçka që lidhet me whistleblower, me kallëzuesit, e ligjëron Flutra Kusari, e cila është po ashtu duke përfunduar doktoraturën në të njëjtën temë në Universitetin e Leipzigut edhe në Gent. Pjesën e politikës dhe shoqërisë e ligjëroi unë. Krenar tregove që në rrjetet sociale jeni shumë aktiv, aty keni edhe shumë ndjekës. Në këto rrjete keni filluar të bëni thirrje edhe për ndihmë miqësore, siç e keni thujt. Për çka konkretisht bëhet fjalë? Po deri në këtë muaj, zbunkeri ka qenë një nukleus prej organizatës, i cili nukleus ka punuar kryesisht në formë vullnetare, ku ne si katër bashkëthemeluesit të zbunkerit kemi përbër një bord editorial që është marrë me redaktimin e artikujve të cilët I kemi botuar në blog. Megjithatë, gjatë këtyre viteve jemi zënuar qoftë përka aktivitetet, qoftë përka stafi dhe prej muajit prill kemi një zyre tonë. Deri tash nuk kemi pas zyre, nuk kemi menduar se është e nevojshme që të investohet në strukturën organizative, sepse kemi menduar që aktivitetet duhet të bëjnë një identitet të tyre përpara se ne të bëhemi një organizatë strukturuar dhe kemi qenë një njohës ndaj lëvizjes fole si da na ka bërë konak me zyret e tyre për plot 2 vjet. E tash donacionet që I përmende, në fakt jemi duke I ftuar mesht, të cilët kanë orendi për zyre apo pajisje për zyre që të na dhurojnë ato nëse nuk ju duhen, me qëllim që të mos shpenzojmë mjetet tona në gjëra të zyres, po t'i ruajmë ato për t'i paguar kontribusit, për t'i paguar ligjëruesit tonë. Mi shpresojmë që kjo thirrje t'ju ndihmojë edhe përmes emisionit tonë, edhe që shumë shpejt kompletoheni e t'filloni punën edhe faleminderit shumë. Zyret e juaja. Masi që erdhëm gati dhe në fund bisedës tonë, edicioni parë, çfarë rezultate ka sjell, edhe po besoj që nga edicioni parë keni pa ato defektet e vogla lëshimet, edhe çka kemi na thonë për fund.
Tash për tash I kemi dy nivellet të truaktivit. Ky nivelli që mohat në përgjitha qendrat është nivelli që ne e thirin bazik. Nivelli I dytë, të cilin kemi arritur ta mbajmë vetëm një modul, dhe tani jemi duke e mbajtur modulin tjetër, është truaktivi I strukturuar, ku në vend se ligjëratat të mbohen mbrenda 2 ose 3 ditëve, I zgjasim dhe I mbajmë përgjatë 6 ose 7 fundjavave. Kështu që tema trajtohen në më shumë detaje dhe me më shumë intensitet. Vlen të theksohet se 4 nga pjesëmarrësit e modulit të parë të politikës dhe shoqërisë aktualisht janë të përfshirë në organizimin e truaktivit bazik. Për shembull të mërkurin isha në Gjakov dhe dy pjesëmarrëset e truaktivit në Prishtinë prej shtatorit të vitit të kaluar ishin ata që u kujdeseshin për cilësinë detaj të organizimit me që janë të angazhuar si praktikant në zbunker. Qëllimi I truaktivit në fakt është pikërisht kjo, që të krijojmë komunitete të njerëzve të ri, bashkësi, që në mënyrë që jo ata si individ, po si një kolektiv të mund të mendojnë në formë kritike. Krenar, para se me përmbyll, aplikuesit ato të kenë numër të limituar, ata që do të përzgjidhen apo si do të shkoj kjo e curi? Kush do që aplikon mundet me qenë pjesë apo si do të jetë? Kjo është një pytje shumë e letë, po përzgjidhja në të duke është pak më e vështirë se sa që të tingëllën. Prej përvojës, prej perspektivës e ligjëruesit, është shumë e rëndësi që grupi I studentëve, I pjesëmarrësve, të mos jetë shumë I madh, për arsye se qasja jo në truaktiv është krejtësisht ndryshe, është qasja e cila mundëson shprehjen e individuales. Pra që se cili pjesëmarrës të ketë vëmendjen individuale, jo vetëm të ligjëruesit, po të gjithë klasës gjatë ligjëratave. Kësisoj, ne mundohemi që grupin të majmë dikun mes 20 dhe 25 personave. Nuk do të thëtë që domosdoshmërisht do t'i kemi 20. Mund t'jemi më pak, mirë po nuk do të thëtë që do t'a limitojmë në 25 nëse dikush është shumë I mirë dhe ka shumë dëshirë të jetë pjesë, do t'a marrim edhe atë. Që është bërë përgjegjësia seleksionimi? Seleksionimi bëhet në bazë të një pyetësori të detajzuar. Është si kurse se seleksionim është pak subjektiv. Ne mundohemi që të kemi dy kritere parasysh, e para ka të bëj me individualen, po të shohim shquarësin e këtyne të rinjive për brenda komunitetit, rrethit ku jetojnë, apo për brenda aktiviteteve me të cilat ata merren. Dhe këtu e shohim natyrisht pak edhe kreativitetin e tyre. E dyta ka të bëj me diversitetin e grupit. Është shumë e rëndësishme në platformat alternative si truaktivi që grupi I pjesëmarrësve mos jetë uniform, të mos jenë gjithë studiues të njëjtës lëmi. Pra është kënaqësi kur ju u ligjëron për filozofi dhe për politikë, një grupi 17-18 vjeçarëve, disa prej cilëve merren me art, disa prej cilëve merren me muzikë, disa me IT, e shumë pak prej tyre me shkenca sociale. Shumë mirë edhe kjo. Interesant. Krenar, na po të falenderojmë që ishe pjesë e emisionit tonë, që ndave me neve gjitha këto informacione rreth këtij programi dhe po shpresojmë që shumë shpejt do të takohemi edhe për programe të tjera në kuadër të zbunkerit. Faleminderit shumë, me kënaqësi ju presim në njënin prej seancave të truaktivit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Një, dy, tre, katër, pes. Dua, ti se denë se sa dua. A, dhe qa po bojmë? Ti bojmë nga pytjet, musa firin vë që lojmë përgjitë që akomë përgjitë edhe hecë. Përshëndetje shikues të radios... Se fash vetë në dalje, thash, opa! Qysh pa Gjë Fatmir, me më falja Gjë Fatmir. Menum që kemi marrë prej njove, thamë hajtë. Si çdo të shtunë, në këtë termen ju sjellim kësjellje, ju sjellim kalmat e a. Në dhe mirë, këvis me sjell, e mund me kesh kuptu. Qysh, qysh, qysh? Tam, do të sjellim. Ishte një gabim I vogët. Kur gjysh? Në pjesën e tre do të flasim për programin True Active I cili përorganizohet për të dytin vit më radh nga organizata jo qeveritare True Active. Yeah. Kosova me 6 garues u rëndet para Rusis e cila kishte 26 sash. E, këtë ka bërë të ditur. Ska problem, na këtu për qëta jena. Pa, jo jetem gjithë, mësë janë jetë.
Ajde, Arbër. Të vrapë të zotit. Shota. Edhe këtë vit, pjesë e festivalit do të jenë pianistët më të njohur nga vendet të ndryshme të botës. Kjo pasi në Chopin Piano Fest është të bërë një adres e mirë për të prezentuar... Chopin. Chopin. Chopin është. Chopin? Chopin. Chopin. Jo, po dini. Vazhdojmë. Chopin Fest. A ti bëjtë dhe s'klega. A ti bëjtë dhe s'klega. Po, mush afrim. Po, mush afrim. Po. Kesh të të thonë ma si s'ka... Kesh të thonë ma si s'ka marveshje që ma në Viber, po fandi. Bota s'do ju kishte njohur juve e as Majlinda Kelmendin, sportiste më të mirë ndonjëherë shqiptare, e cila është edhe... kishte Se ka kesh është të shkrume. S'po më i me lidha, s'po di me kapë qëta. Bota s'do ju kishte njohur juve me gjudisën më të mirë që ka po ndonjë... E po mos ju kishte njohur bota s'do... A të lexoj unë çfarë? Jo bre. Okej, okay, lesa e di çfarë them, hajde. E po mos ju kishte njohur bota juve dhe kampionën olimpike Majlinda Kelmendi do të ishte një humbje e madhe. Kështu do thuje mama. E ku me ta lidh? E lidhim ti mund. Në total edhe e lidhim. Me referat onat dhe kozmen, dhe pa ashtu këj fundit ka pligluo, ka publik... Blero gjithmon shuhet për balada dhe që i këndon dashnis. Hajde, vla. Hajde dhe njerë. Se mihin një skin. Kush? Mihin një skin. Ha? Falim derit, shumë. Falim derit. Për përkrojëm, për fjallit e mira, për gjithë shka. Këtu po përshëndetim e personët edhe me ju më gjithë dashur. Gjdo javë një po ju sielim materialit të ndryshme për mes cilave arktojni, po edhe informojni për aktivitetet të ndryshme, si që është edhe kjo e fundit të Truaktiv. Për gjdo pytje që keni në lidhje me emisionin ton, apo aktivitetet që i sielim të kjo, ju mund të abëni këtë në rjetet tona sociali në Facebook dhe në Instagram me emrin nZa.RTK. Gjithashtu programin e plot ju që s'kene arrit me pa mund t'a shihni edhe në kanalin tërë zyrtar në YouTube me emrin nZa.RTK. Ka shpërsonte. Ju falim diri që në ndëgjët, natër. Natër e mirë.